Pasi mblodhi grupin e tij parlamentar në Selim Blusit çdo të hënë, kreu i demokratëve Lulzim Basha në dalje ju përgjigj interesimit të medjave, lidhur me pozicionimin e forcës së tij politike sa i përket protestës tashmë 13 ditore të studentëve. Plotësisht politike, por jo partijake, i quan këtë protest Lulzim Basha, sipas të cilit kush deklaron të kundërtën e bën për hir të shërbimit ndaj atij që më pas u shpërblen ndryshe. Sot është protesta studentëve. Partia Demokratike dhe unë e mbështesim me të gjitha format dhe mënyrat. Dhe natyrisht që jemi atje me shpirt, me mendje, nuk ka nevojë për kundërzi, kundërshtari politik po mundohet ta instrumentalizojë politik, politikisht të çështje që nuk ka nevojë të bëjmë akte protagonizmi për të shërbyer pikërisht propagandës së ndyrë të Diramës, i cili prej 13 ditësh po i torturon këta të rinj. Pas muajsh të tërë bojkot nga ana e opozitës, pjesa dërmuese e së cilës ka qenë për herë të fundit në kuvend në muajin korrik. Duket se demokratët do të përdorin kartat e tyre të deputetit këtë javë, kur do të votohet dhe raporti i Këshillit të Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve mbi vettingun në politikë. Ajo që duket se as vetë demokratët nuk e dinë ende, është nëse karriget blu të sallës së parlamentit do të jenë bosh ditën e njëjtë, kur pritet shqyrtimi i dekretit të presidentit i cili ktheu ligjin për buxhetin 2019. Atë do t'ju bëjmë të ditur pasi të kemi marrë një vendim politik të koordinuar me gjithë aleatët tanë.